Majoranca socialiste është e bindur për domosdoshmërinë e zyrtarizimit të kodit të ri zgjedhor, me qëllim që të mos humbet asnjë ditë kohë në përgatitjen e zgjedhjeve të 25 prillit. Kreu grupit parlamentar socialist Oland Balla, duke theksuar se Komisioni Venecias ka refuzuar të shqyrtojë në mënyrë urgjente kërkesën e presidentit të Republikës Ilir Meta, tha se opinioni i këtij institucioni do dëgjohet kurdo që të mbëri. Në rast se ne do të votonim dekretin e presidentit pro, atëherë bëhet pothuajse pamundur që ne të adresonim qoftë edhe opinionin e Venecias. Pra, kush i di procedurën parlamentare, nëse Ilir Meta do të kishte qenë këtu në kuvendin e Shqipërisë, do na kishte dhënë të drejtë për procedurën që ne po ndjekim. Pra, kodi do të hyjë në fuqi dhe më pas kemi gjitha mundësitë që përgjatë një procesi i cili un jam shumë i bindur që do të kërkoj kohën e vet, të mund të adresohen dhe opinionet e Venecias, qoftë edhe për 25 prillit. Zyrtari i lartë socialist heq një paralele mes qëndrimeve të kreut të shtetit dhe Partisë Socialiste në raport me Venecian. Sipas tij, majoranca gjithnjë ka qenë në koherencë me partnerën ndërkombëtar. Se kush është më europian dhe kush e dëgjon më shumë Europën, mjafton të kujtoni se si shprehej Ilir Meta për Komisionin e Venecias. Nuk është bërë Venecia të më mësoj mua kushtetutën e vendit tim, shprehej Ilir Meta para ca kohësh. Jemi shumë qartë që pozicioni i Partisë Socialiste të Shqipërisë, i grupit saj parlamentar, është gjithmonë në koherencë me atë të partnerëve të Shqipërisë. Në asnjë moment nuk kemi një kundërvënie. Përkundrazi, kemi një dakordsi të plotë mbi nevojën për të përgatitur në kohë zgjedhjet e 25 prillit. Zgjedhjet e 25 prillit janë një test i rëndësishëm politik. Kush ka ndërmend që të vërë pengesa për organizimin e tyre në kohë, mendoj që një herë ka marrë përgjigjen dhe nuk ka nevojë ta t'ja përsërisim për zgjidhje. Në seancën plenare të sejmit, majoranca socialiste do të rrëzojë dekretin presidencial për ndryshimet në kodin zgjedhor, moment që pritet të thellojë më tepër përplasjet me presidentin e Republikës Ilir Meta.